Po çka ko me pa? 6:20, njeri gjallë viç na këtu. Dhe më thonë, uji ish shumë i pastër, muj me cilësu kristal edhe peshqit për funit, dhe më thonë, të dosit ka kom për shishe. Ti, ti! Ashtu shqyr prej Allahut, po me fitu i cop buk me të çuk fëmijëve. Kthe ma kamerën kap ma atë pamjen e bukur anena. Që është farë pamje është? Përshëndetje miq të mi dhe shikues të shqiptar që krejt nga Onar Lindi edhe nga Artonia, për shënë sen. Po çka ko me pa? 6:20, njeri gjallë viç na këtu. 6:20 i mëngjesit, sot unë edhe ekipa e na qu shumë pak ma herët, për me janis edhe me pas ku pak ma shumë me gjiru mrena në plazh, me u prezentu, me u kallzu plazhet. Zhdrëpo, zhdrëpo mo, zhdrëpo. Erdha, erdha, prit. Ja prit, prit se erdha. Qysh po shihet, atje ku shihet Rana e Hedhën, për ata i ka met edhe emri Rana e Hedhën. Tash jena në plazh, edhe rrugës kur kem të ardhë pam shumë njerëz edhe shumë punëtor këtu që janë të bregut, që janë donë me pastru plazhën. Edhe po shohim kogja pa qllak. Arsyeja pse na dojë çka herët, edhe çdo ditë kena me praktiku këtë sende që mi gjeru plazhët sa ma shlirë edhe nuk ka njerëz. A dhe nuk e kap kamera kërkon, a ka viç neve ujin, ne i peshkot të këtu të në tu. Dhe më thonë, uji ish shumë i pastër, muj me cilësu kristal edhe peshqit për funit, dhe më thonë, të dosit ka kom për shishe. E vërtetë, veç ata peshqin si kom pa, hala, ky pas ka pa, ky çka s'she, ky edhe është i madh. Ata nashta, kur hin ky nuj, ata i doket si fok. A dhe tani peshki ik pej fokës. Më thonë që shpërshi që kusë në rum ka njerëz që janë ardhë edhe me tendë, këtu të Rana e Hedhën. Kanë që i vlla njerëz me provu, kanë që me pasë një farë provuja t'jetës, kanë që i vlla marrë me flejt në plazh, apo ku pe di çka. Po ku mos më koni mirë që mali knena, deti knena. Do me thonë këtë pjesë knena është mali, knena është plazha. Që unë e kam një fara deti, njerëz të mi të dashur kur vinë deti, nuk muj pa e bu, a din, ma do zemna. Di, ti! Vlla e lodh. Si të shumë? Si më vlla gjali i ri më lodh. Jetë e pastru këtë pjesën e shezlonave tua, po si? Mas parit prezentona, vlla, Arlen Kahrimani prej Kosovës, gazetar. Ke ko 2 minuta, ti bëj do pyetje për kamerë. Ke as ke ko? Hade. Po flasim pak, me na tregu. Qysh je vlla? Me shëndet? Mirë. Familja? Mirë. Që qysh zotit? Jo, Allah, mirë. E, vlla, si po ecë puna, kallzëm? Tu sezoni si e hap deri tash, mirë. Mirë e hap, po ka probleme me bashkina, me gjana. Bashkia se bën jo takse dhe gjanat, po pronarët e din ma mirë se ndoshta pagojnë. A kanë nisë dhe pse na jena shumë para, jo shumë, po pak jena pak para sezonës, po kallzëm apo ka vizitor hiq? Vizitor ka pas të këta ditë shumë. Ka pas, është më ditë javët, ditë djele, ditë shtune, ka pas. Weekende ma shumë? Weekend. Ka pas edhe të jashtëm, pas angleze, ka pas kosovare, ka pas... Shqiptar të Kosovës. Po, shqiptar të Kosovës, vëllezërit tonë. Vëllezërit tonë, hajde. Njësoj jena. A, fiks. Do thonë vlla ti çdo mëngjes del edhe pastron këtë pjesën e shezonave tuaj? Po. Çdo mëngjes. Jam punë këtu me rrogë, me i mirë rrogë, si më thonë 500.000 lekëshe. Si ec, mirë? Mirë, mirë. Mirë. Ashtu shqyr prej Allahut, po me fitu i cop buk me të çuk fëmijëve. Se nuk po bën rahat kurr. Zoti të Vlla na dalojmë punën e marrë, s'marrim kohë se dhe na kena rrugë për me bë. Po. Të Zoti vlla. Për të mirë, respekte, mos e lodh. Shikus në rume të vërtet prej që jena ardhë, prej atje, prej, ish pak ta rregulloj thonë, miqtë mi prej që jena ardhë prej Velipujës, deri këtu një me na kanë mikprit kogja si mirë. Po mos harrojnë mi falenderu ata cilët edhe falë të nena këtu, për internet në bregdete e kena thirr.comin, ku mund është përdorë 165 venet të botës, që të bën interneti pa pik problemi. Po, edhe në detit bën, me hi mulla me telefon. Do më thonë me hi në ujë, të bën interneti thirr.comit. Mos të harrojna edhe restorant Rofta në Kaçanik. Edhe mos të harrojna me cik ata cilët ka me na taku rrugës, që kanë bu muhabet me neve, sidomos që në prej Kosovës po edhe prej Shqipënisë, kanë dhurata prej neve. edhe prej sponsorave tonë. Kene me pas këta që vinë prej Kosovës pushime, kena mi ofru internet pa pare. Po. Në Truft Kaçanik kena me jep shpërblime si darka për çifte. Po, me emën Zotit me të hongër aty peshkin. Peshkin. Po. Edhe e kena Nehon Ice Cream, një prej akulloreve që s'ki as që diskuton për atë pjesë, hiq. Akullorja ma e mirë, vëlla shko. Botiki Luxman të rruga B, që Na ka vesh. Na ka vesh, na ka ndrejt, na ka bu të mirë. Do të thonë për gjatë qëndrimit tonë që kena me ndejt në Shqipni, ai na hek teshat, i thirr Pikomi na hek internetin, Neho na hek akulloret. Po, edhe kur të kthehemi në Prizren e kena të Rent ATV, do gjera më shku me i bo. Me motorra, a din. Masi që të shlirojmë këtë trupin, atje i hi motorra vështirë, kështu të va, më bojna drifta, te mos më shtim probleme me këta Shqipni, sa ardhë ledhë, mos ma, o, mos ma qëtë dorës, falem, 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 se djeg. Shikus në rumë Artoni na u ka djeg, se Artoni është ma bjond, Artoni ka linë me flokë bardha, është bjond, unë jem zeshkan, to ma ka req dilli fort, po së që pja vesin fort letrat, po shikus në rumë këtë të rona hedhun, është shumë pastër, edhe qetë është që s'ka njerëz. Pas ka njerëz edhe në këtë kohë, në 6 e diçka të mëngjesit që sa që marrë me ecë. S'të ko kem na të vetmit, do me thonë. Në ekstrem, po. Po shi që është në ekstrem shumë pastër. Shëzlona, sa dush, shtrejt nuk ishin, kish pi 5 orëve deri 10 orë në varë, cilën ven ulesh. A ishe orë ti ka zëmë qëtu me dosta të rona hedhën. Ja, se s'kom dosta, këtë sni që më kanë dalë, këtë jenë martu, më kanë lonë vetë. Po ja, ja, kështu vendi mirë, vendi qetë, të e pa malin anej, detin knena, qetësi maksimale për momentin, normalisht, jena dalë ma herët o vlasë, me dalë me gjeru plazhën, me ju kallzu shtirë. Kthe ma kamerën kap ma të pamjen e bukur anena. Që është farë pamje është. Këtu për shembull, po shet kanë shtalba, se kuptojnë 40 gradë shtalbin aty, plus Zoti i mund, A e din Allahi lartë na më kallzon diçka drejt. Po. A e din për çka përdoren këtu? Po. Për çka? Kjo është veç pak. Se e di unë po s'po du me të kallzu. Qa do që atje e di, ma bëjke nona, mos gabo me më shku dhe atje të topat. A din, dhe që atje o limiti për njerëz, e këndej më doket të kokas për motorra. Ha? Jo se di, vis të vetë aty se se di. Unë se di për vete. Ishte ta shyrja për din ti. Mos me më dhimë të nona, me apo e lëtë në sy, qëto e këshim kryu në të kejt. Komplet. Pastërti paska, nuk ka që s'paska, se hala s'ë ndalë ata. Hala, do më thonë, po shihet që këta që janë, që i kanë biznese, që i kanë baret këto në breg, po shihet që janë dalë një pastru, vlla, se cili pjesën e vetë, do më thonë, plazhën e vetë. Po. Po, shikus me neve, shikus në rumë, rrini me neve, se kena hala shka më kallzu rrugës. Hajdeni me neve. Prit, prit se përshkaj edhe në Marlindë. Tjerë, vlla.